Arrëth 100 nxënës të shkollave filore nga komune Gustivarit dhe asaj të Vrapçishtit kanë marrë pjesë në gara në futsal, të cilat u zhvilluan në palestrën sportive të shkollës filore Fajkonica të fshatit Debresh. Gara që janë organizuar në bashkëpunim të komunës së Gustivarit dhe Federatës së Sportit Shkollor të Maqedonisë, ku merrnin pjesë nxënësit e klasave të 6-ta dhe të 7-ta nga 9 shkolla filore, 6 nga Gustivari dhe 3 nga Vrapçishti. Në hapjen e këtij aktiviteti sportiv merrte pjesë edhe udhëheqësja e sektorit për arsim pranë komunës së Gustivarit Aslian Snopçe, e cila uroi që të fitojë ekipi më i mirë. Në shkolla Fajkonica është një koqir i garave në futball, të klasave 6-ta dhe 7-ta, nivel komunal, janë edhe nxënësit e komunës së Vrapçishtit. Normalisht ky organizim vjen bashkëpunim me Federatën e Sportit, falenderojmë kryetarin e Federatës Burim Beshirit, i cili gjithmonë merr përsi për këto aktivitete dhe besoj që do të fitoj më i mirë. Sanie Durmishi, drejtoreshe shkollës Nikoqire të Debreshit, theksoi se për ata është privilegj që Fajkonica është zgjedhur shkollë ku organizohen këto gara. Ne i përshëndesim të gjithë sportistët, ekipet e fëmijëve që do të garojnë dhe komunën e Gustivarit në veçanti e përshëndesim për të gjithë këto aktivitete që i ka para që i merr parasysh për ngritjen e cilësisë së arsimit në komunë. Burim Beshiri, kryetari i lidhjes së sportit shkollor për qytetin e Gustivarit, theksoi se fituesit e kësaj gare pastaj do të marrin pjesë në garat zonale, të cilat pritet të mbahen në fillim të muajit që vjen. Ekipa pjesëmarrëse për momentin i kena 9 shkollat fillore. Ekipat e cila fiton, domethënë gara ndërkomunale, merr pjesë në garat zonale ku jemi bashkë me zonën e Tetovës. Në garë nga komune Gustivarit merë një pjesë ekipe shkollore nga shkollat filore Ismail Qemali, Bashkimi, Goce Delçev, Mustafa Kemal Ataturk, Fajkonica nga fshati Debresh dhe Përparimi nga fshati Qegran. Kurse nga komune Vrapçishtit, shkollat filore Sajlilisi të Dobërdollit, Naim Frashëri Negutin dhe Mehmet Derala Gradec. Në fund të garës, për ekipet më të mira janë darë kupa.